Shënojmë A, brinjën e katrorit dhe shënojmë ekuacionin. Perimetri katrorit është për 26 njësi më i gjatë se qereku i trefishit të brinjës e ti. Kuacioni një. Sa është brinja këti katrori? Në anën tjetër, perimetri i katrorit është 4A. Ekuacioni një dhe dy i barazdojmë dhe jasë gjithja. Në qovë se gjatësin e drejtë këndshit e shënoj me x, atër gjërësia ti është dyherë më shkurëtër se gjatësia. Atër kemi. So është gjatësia dhe gjërësia e drejtë këndshit nëse perimetri ti, perimetri dim se është 2 here x plus x plus në më dhe. Êshtë 90 njësi. Lirëmi piklapa, 2 here x 2x plus 2 here x plus në më dhe është x varëzëme 90. Zgjidhja vazhda. Shtrojnë detyra. Drejtë këndqit me gjatësi 40 njësi dhe gjërësi 20 njësi ja rrisin gjatësin ashtë që të fitojnë perimetri 160 njësi. E dim se perimetri është 2 here 40 plus x plus 20 barazime 160. Detyra vazhdan. Sa është perimetri dhe brinja katrorit, nëse dihet, kur brinja ti e rritur për 2 njësi, është për 8 njësi me e gjatë se qereku i brinjës e ti. Në qoftë se, brinja katrorit është për 6 njësi me e shkurtër se trefishi i brinjës e ti, atër sa është perimetri dhe brinja katrorit. Në qoftë se, gjysmë perimetri i një katrori është për 16 cm më i shkurtër se perimetri ti, atëherë sa është brinja dhe perimetri katrorit. Në qovë se, dy fishi i perimetrit të një katrori i zogluar për 40 njësi, jep 16 njësi më, është 16 njësi më i gjatë se qereku i perimetrit të ti. Sa është perimetri dhe brinja katrorit? 4 më shumë se qereku i perimetrit e një katrori është për 2 më pak se gjysma e ati perimetri. Sa është perimetri dhe brinja e katrorit? Perimetri i një katrori i rritur për 6 njësi, jatë 5 fishin e brinjës e katrorit të zvogluar për 2 njësi. Sa është brinja dhe perimetri i katrorit?
Hej. Perimetri i një katrori është për 30 njësi më i gjatë se qereku i blinjës e ti. Sa është blinja katrorit? Trefishi i blinjës e një katrori është për 8 njësi më i gjatë se gjysmë perimetri i ti. Sa është perimetri dhe blinja katrorit? Sa është blinja dhe perimetri i katrorit në qoftë se qereku i trefishit të blinjës e ti është për 26 njësi më i shkurtur se perimetri i ti. Gjysmë perimetri i një katrori është për 24 njësi më i shkurtër se pesëfishi i blinjës e ti. Sa është blinja dhe perimetri i katrorit? Sa është perimetri dhe blinja e katrorit në qoftë se qereku i perimetrit i një katrorit i rritur për 2 njësi është për 6 njësi më i shkurtër se dyfishi i blinjës e ti? Sa është blinja dhe perimetri i një katrorit në qoftë se dyfishi i blinjës e katrorit i zvogluar për 6 njësi është 6 njësi më i gjatë se gjysma e blinjës e ti? Sa është blinja dhe perimetri i trekëndqit barabrinjës në qoftë se shuma e perimetrit dhe blinjës e ti është 48 njësi, dërsa perimetri është sa trefishi i blinjës e ti? Shuma e perimetrit dhe blinjës në një trekëndqit barabrinjës është 48 njësi, dërsa ndryshimi i perimetrit dhe blinjës e ati trekëndqit është 24 njësi, atër sa është blinja dhe perimetri i ati trekëndqit? Sa është perimetri dhe blinja e një trekëndqit barabrinjës në qoftë se gjysëm blinja e trekëndqit barabrinjës e rritur për 4 njësi është sa qereku i perimetri të ati trekëndqit e rritur për 1 njësi? Zem. Sa është blinja dhe perimetri i trekëndqit barabrinjës në qoftë se shuma e gjysma se trefishit të blinjës se perimetrit të trekëndqit barabrinjës me qerekun e pesëfishit të blinjës e ti është 69 njësi, dërsa ndryshimi i së tretës e katërfishit të perimetrit të trekëndqit me dy fishit e blinjës e ti është 24 njësi. Perimetri i një trekëndqit barabrinjës i zvogluar për 6 njësi është për 18 njësi më i gjatë se blinja e trekëndqit. Sa është blinja dhe perimetri i trekëndqit? Dyfishi i perimetrit të një trekëndqit barabrinjës është për 55 njësi më i gjatë se gjysma e blinjës e ti. Sa është perimetri i trekëndqit? Sa është perimetri i trekëndqit barabrinjës në qoftë se shuma e gjysma se blinjës e trekëndqit me qerekun e perimetrit të ti është për 1 njësi më e gjatë se blinja ti? Në këto probleme bëhet fjallë për trekëndqin barakrahash. Sa janë blinjët e trekëndqit barakrahash dhe perimetri ti në qoftëse? Dyfishi i bazës së trekëndqit është për 40 njësi më i shkurtur se perimetri ti, ndërsa trefishi i krohut të trekëndqit është për 10 njësi më i gjatë se perimetri ti. Gjysma e bazës së trekëndqit barakrahash është për 4 njësi më i shkurtur se qereku i perimetrit të ti, ndërsa perimetri i ti është për 44 njësi më i qatë se qereku i krahu të ti, se janë blinjët dhe perimetri i ti. Gjysmë krahu i trekëndqit barakrahash është për 20 njësi më i shkurtur se dyfishi i bazës së trekëndqit, ndërsa perimetri i trekëndqit është për 40 njësi më i gjatë se baza e ti. Sa janë blinjët dhe perimetri i trekëndqit? Sa janë blinjët dhe perimetri i trekëndqit barakrahash në qoftë se katërfishi i bazës së trekëndqit është për 50 njësi më i gjatë se krahu i trekëndqit, ndërsa perimetri i trekëndqit është për 50 njësi më i gjatë se krahu i ti. Shuma e krahut me bazën e trekëndqit është 22 njësi, ndërsa ndryshimi i tyre është 2 njësi, sa janë blinjët dhe perimetri i trekëndqit. Ndryshimi i dyfishit të krahut të trekëndqit me trefishin e bazës së tij është 2 njësi, ndërsa pesëfishi i krahut të trekëndqit i zvogluar për dyfishin e bazës së tij është 38 njësi. Gjejmë. Sa janë blinjët dhe perimetrit e trekëndqit në qoftëse? Gjysma e bazës së trekëndqit e rritur për 8 njësi
është sakrahu i trekëndshit i zvogëluar për tetë njësi, dërsa perimetri i tij është 111 njësi. Gjej bazën dhe krahun e trekëndshit në qoftë se baza është për katër njësi më e shkurtër se krahu i tij, dërsa perimetri është 20 njësi. Perimetri i trekëndshit është 28 cm, dërsa dy fishi i krahut të trekëndshit është për 12 cm më i gjatë se baza e tij. Sa janë baza dhe krahu? Sa është baza dhe krahu i trekëndshit në qoftë se perimetri është 42 njësi, ndërsa gjysmëbaza e trekëndshit e rritur për 3 njësi është për 6 njësi më e shkurtër se krahu i tij. Sa e mbrinjët dhe perimetri i trekëndshit barakrahësh në qoftë se baza e trekëndshit është për 16 njësi më e shkurtër se perimetri i trekëndshit, ndërsa krahu i tij është për 2 njësi më e shkurtër se gjysmëperimetri i tij. Këto probleme janë në lidhje me drejtëkëndshin. Sa është gjatësia dhe gjerësia drejtëkëndshit nëse perimetri drejtëkëndshit është 20 njësi, dërsa gjatësia drejtëkëndshit është për 6 njësi më e qartë se gjerësia? Perimetri drejtëkëndshit është 20 njësi. Sa është gjatësia dhe gjerësia drejtëkëndshit në qoftë se gjerësia është për 6 njësi më e shkurtër se gjatësia e tij? Sa është gjerësia dhe perimetri i drejtëkëndshit në qoftë se gjatësia është 8 njësi, ndërsa perimetri është për 18 njësi më i gjatë se gjerësia? Shuma e përmasave të drejtëkëndshit është 10 njësi, ndërsa ndryshimi në mes tyre është 6 njësi. Them përmasat e drejtëkëndshit dhe perimetri i tij. Shuma e gjatësisë dhe gjerësisë është 10 njësi. Se janë të gjata perimetri, gjatësia dhe gjerësia drejtëkëndshit në qoftë se gjatësia është 4 herë më e madhe se gjerësia. Shuma e gjatësisë dhe gjerësisë është 10 njësi, ndërsa raporti i tyre është si 1/4. Shuma në mes gjatësisë dhe gjerësisë drejtëkëndshit është 10 njësi, ndërsa raporti në mes tyre është si 1/4. Shuma e gjatësisë dhe gjerësisë drejtëkëndshit është 10 njësi, ndërsa raporti në mes gjerësisë dhe gjatësisë është si 1/4. Bravo, Gjelz. Unë lirë kom zgjedhë të detyra, a i kom shtru. A i kupton mirë? Po, po, shumë. Ja, shumë. Qafra ka njësë për mundimt. A, për qafën, ka e lasë. Po, po, a shkoj plenë se ora 12. Po, baba. Ora 1:20. Të dua. Aj, më paqë. Më paqë. Ajde, natën e mirë. Natën.